Mirëdita dhe mirë se erdhët në debatën me temën zgjedhjet parlamentare në Kosovë në vitin 2019 që organizon Debat Zgjedhjet me përkrahjen e Fondacionit Kosovar për Shoqëri të Hapur. Panelistët e sotën jam Neda Andrashiqi, kryetari i Partisë Progresive Demokratike dhe në këtë rast edhe kryetari i Koalicionit Liria, Slobodan Petrovići, kryetari i Partisë Liberale dhe Aleksandri Jablanovići, kryetari i Partisë Serbe të Kosovës. Në këtë debat ishte ftuar edhe përfaqësuesi i listës serbe Goran Rakisi, por siç e shihni nuk është këtu. Kem dërguar email dhe nuk e marr përgjigje, kem thirrur me telefon këshilltarin e tij, e cila na tha se do të na lajmëroj rreth pjesëmarrjes së tij dhe për kështat kemi lënë këtë karrik të zbrazë, ndoshta ai do të vi. Por ne do të vazhdojmë me debat. Para se të fillojmë, vetëm të theksoj se ky debat është drejt për drejti në Facebook dhe Media Center Çagllavica dhe debatuesit kanë 7-8 minuta dhe pas kësaj do të hapim diskutim ku mund të parashtrohen pyetjet. Dje ka filluar zyrtarisht kampanja 10 ditore për zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare që do të mbahet me datën 6. Nga subjektet politike serbe morën pjesë 3 parti dhe një koalicion, i keni 8 minuta dhe urdhëroni ti prezantoni pikat më të rëndësishme të programit tuaj, çka pretin nga këto zgjedhje dhe si i vlerësoni fillimin e kësaj kampanje dhe s'ka pritni prej saj. Ju falemnderit të gjithëve, ju falemnderit mediave. Ju në fund thatë atë që në gjërën më të rëndësishme si pas meni, pra në çfarë atmosfere zhvillohet kampanja, pra ose në çfarë rrethona jo normale, na duhet të punojmë disa javë të fundit, pra dhe ngjarjet në nivo të vlerës të shantazheve ku antarët ose pjesëtarët që paraqiten si aktivist ose deputet të listës serbe, këto kushte madje njëherë kam shpresuar edhe në mënyrë naive që do të zgjas vetëm një periudhë të shkurtër dhe kjo do të kthehet në normalitet, por kjo nuk ndodhi, madje edhe intensiteti u rrit dhe u bë më agresiv dhe më brutal. Personalisht do të them çka më ka brengosur dje që i ndodhi bashkëshortës së një aktivistit tonë. Pra, zonja ishte ftuar në bisedë dhe para saj ajo ka qenë kontrolluar. Pra një zonë rreth 55 vjeçare ka qenë detajisht kontrolluar para se ka hyrë në zyrën e drejtorit të saj dhe nga drejtori i saj i mor instruksionet pse punon burryt dhe si funksionon me rashiqin dhe kështu me radhë, dhe pra i ka thënë se kontratat s'ka dhënë në tetor, i di pasojat, mund të mbesësh pa punë dhe kështu me radhë. Pra kjo është një metodë e cila shfrytëzohet dhe nuk është hera e parë me kësaj ardhje dhe kjo është që nga vetë fillimi i kësaj krijese të vitit 2013 dhe në të gjithë dhe që ka funksionuar në të gjitha proceset zgjedhore. Pra kjo vazhdon edhe sot kësaj dite edhe më fort dhe në mënyrë më agresive. Mu më ka një mendim që të gjithë bashkëpunëtorët e mi duhet të jenë të sigurt dhe të gjithë, pra për të qenë të gjithë të shëndosh dhe mirë dhe mos t'ju ndodhë asgjë e keqe dhe rezultatet e zgjedhjeve kur thamë unë si politikan ju mund ta mendoni. Zgjedhjet pra vinë në rendin e dytë, sepse në radhë parë vjen siguria për të gjithë. Kur flasim për planin dhe programin tonë, para së gjithë ajo që duam të bënim, unë do të thjeshtoj pasi që kemi pak kohë, ne do t'i theksoj 3 shtylla më të rëndësishme. Shtylla e parë, veprim ose i përforcimi i korpusit të serbëve institucionit të Kosovës në mënyrën që jo vetëm të inicohet dialogu, por ai dialog
që ta nxisim pra brenda institucionet të Kosovës dhe do të ketë epilogun e pajtimit mes dy popojve. Kjo është gjëja më e rëndësishme që me keqardhje unë nuk kam parë 7 vitet e fundit që dikush ka punuar në ndonjë mënyrë për këtë çështje, por kanë funksionuar, kanë punuar në të kundërtën. Prej kur është lista sërbe na dil me partit tjera politike, ne kemi një dezintegrim total të sërbëve në institucionet e Kosovës. Një nga bazat që do ta iniciojmë kur të përfundojnë zgjedhjet dhe si pjesë e institucioneve dhe në parlament dhe në qeveri, do të iniciojmë dialogun që do të iniciohet, që do të niset nga ne, nga serbët e Kosovës, sepse vetëm një dialog i atill që mund të jetë orë komunikimit mes Beogradit dhe Prishtinës, vetëm që udhëheqet nga serbët e Kosovës është relevant, ndërsa të gjitha tjera që u tregua, pra dhe kohëve të fundit dhe viteve të fundit faktikisht, të tjerët nuk mund të jenë njerëz adekuat ose bisedime të qëndrueshëm dhe për këtë shkak serbët e Kosovës duhet të iniciojnë dhe ta udhëheqin atë dialog. Çështja tjetër është zhvillimi ekonomik, që në mjediset tona ku jetojnë sërbet, duket se koha ka ndalur, ai mentalitet i viteve të 90-ta që në aspektin politike është agresiv, u bart edhe në pjesën ekonomike, ku shifni, pra se kur kaloni në për vendet ku jetojnë sërbet, këtu nuk ka përparim, ose nuk ka pas përparim dhe 20 vitet e fundit. Ne këtë në mënyrë do të mundojmë që ti përforcojmë ekonomistët lokal, pa marrë parasysh është fjala me ekonominë ose ekonominë bujqësore, pra do t'i subvencojmë ato ndërmarrje që t'i përforcojmë kapacitetet e tyre dhe punësimin, program që drejt për drejti do të ndikojë në subvenimin dhe punësimin e të rive përmes aty në sektor. Do t'i caktojmë kvotat sa para duhet të duhen për vendet të caktuara të punës dhe do të mundohemi që në mënyrë ideale që nga secila si përmarrje të bëjmë ashtu që njerëzit i shfasin inovacionet e veta dhe tema e tretë e jona e veçantë janë të rinjët. Ne kemi bërë edhe strategjit për të rinjët me 20-30 pika që secila mas do të filloj nga sporti, kultura, arsimi, edukimi dhe edukimi praktik, internshipi që do të duhet të jetë në kombinim me institucionet tjera dhe ndërmarrjet që të përforcojnë kapacitetet të të rive, që është një prej problemeve themelore që ne që punojmë dhe kemi punuar në institucione e dim, sepse e dim se nuk ka mjaft resurse njerëzore. Ato resurse të sërbet janë në shpenzime sipër ose thuja nuk kemi fare, ne duhet të edukohemi në mënyrë aktive, të mësojmë dhe praktikisht të bëjmë njerëz të kualifikuar dhe ajo që është bërë gjerë tani ka qenë vetëm një improvizim dhe sipas kësaj strategjie ne në të gjitha komunat serbe dhe nëse nuk ka mjaft mjete, në 2 komuna do të bëjmë barë nga një qendër të shtoqyturit qendra për kvalifikim profesional dhe rikualifikim, që do të kishte për qëllim jo vetëm të shoqërohen sërbet si aktiviste në ato programe, por të jenë gjithashtu ato qendra dhe multietnike, njërën nga pjesët e strategjisë për të rinjët. Është gjithashtu dhe ideja e re që do t'ju pëlqej sigurisht të gjithëve, që një qendër e tillë për trajnim dhe rekualifikim që do të quhet shtëpia e misisë serbo-shqiptare. Ajo është dizajnuar në atë mënyrë që të kemi 2 grupe nxënësish që shkojnë në të njëjtën shkollë, ku do t'jenë nxënës sërbet dhe shqiptarët, dhe në ato qendra do të fliten 2 gjuha shqipe dhe serbe. Personeli do të jetë në numër të barabartë serb dhe shqiptar dhe në mënyrë shumë praktike dhe përmes mësimit dhe përmes punës së përbashkët do të bëjmë një pajtim dhe ne pra të dëshmojmë edhe njëherë se jemi për bashkëjetesë, mund të jetojmë pra së bashku dhe politika ime është e atill dhe që të shkatroj ato që
që janë bërë ose stereotipe. Mendoj që jam brenda limit. Ju faleminderit zoti Rashić. Zoti Petrović, fjalën e keni ju. Ju falenderoj për të gjitha, në radhë parë për ftesën. Do t'ju përshëndes ju dhe kolegë të nderuar. Ajo që tha Rashići në fillim, kjo këtë ju e mjaft mirë e dini, kjo fushat duke çdo gjë tjetër përveç fushatës. Me kesore kjo është ajo që me muaj të tërë e kemi paralajmëruar, pra kjo të gjërat për të cilat jemi friksuar dhe po ndodhin. Pra këto u realizuan edhe në mas shumë më të madhe se sa ne kemi pritur. Që problemi të bënd më i madh ne kthe kemi pasur në vitin 2014 dhe 2017 në zgjedhjet e fundit parlamentare, pra, dhe të gjitha këto detaje, të gjitha këto presione, kërcënime janë raportet e vëzhguesve evropian, dhe ata kanë thënë 20 disa, mbi 20 faktikisht sugjerime, dhe në çfarë mënyrë dhe si kush ku i ka kënë dhe ka kërcënuar, dhe 100% ata kanë qenë njerëzit nga lista serbe që i kanë kërcënuar, dhe asnjë nga ato sugjerime nuk është respektuar. Dhe frikohemi që do të ndodhë prap njëjtë, por sigur vëzhguesit do të hartojnë vetëm proces verbale çka ka ndodhur dhe kjo ta dërgojnë më tej dhe do të ajo ishte pa edhe kaluar. Por dëshiroj që në këtë rast të them, në radhë parë për shkak të qytetarëve tanë, mendoj pra në radhë parë në komunitetin serb, që janë të friksuar, që kur nuk kanë pas situatë më të vështirë se sa e kanë sot, dhe thjesht e pa besueshme, por e vërtetën është se ata që do të duhej t'i mbrojnë, me ata do të pra kanë presionet dhe probleme më të mëdha. Disa herë ne kemi thonë publikisht, i kemi theksuar faktet, ku qarta shifet se në çfarë mënyrë bëhet presion. Njerëzit që janë drejt për drejtit të atakuar me ato kërcënime dhe jo vetëm me kërcënime, por edhe me realizimin e atyre kërcënimeve, me 10 njerëz kanë mbetur pa punë, me 100 kanë mbetur pa ndihmën sociale, dhe për të gjitha këto kemi argumente konkrete që i kemi dorëzuar prokurorisë, si gjërimet audio, si njerëzit e gjallë që personalisht i kanë dhënë deklaratat, dhe ajo që neve na shqetëson është mos reagimi ndaj atyre ngjarjeve, por dëshirojmë të besojmë se në atë proces do të gjendet dikush kush do të ketë forcë dhe trimni që të respektoj ligjet dhe të respektoj atë për të cilën e ka mandatin. Pra, unë kam këtu me 10 argumente që dëshmojnë këtë që e thash. Kemi situatën ku njerëzit të smurit të rëndë janë përzën nga puna vetëm se të afërmit e tyre, pa edhe kushërit e tyre të largët marrin pjesë në listën e liberalëve. Ti paramendoni ata njerëz, faktikisht që në radhë parë kanë edhe një obligim, betimin e Hipokratit që e kanë dhënë, që të ndihmojnë atyre që kanë nevojë për ndihmë. Kemi konkretisht zonjën Spasić, e cila punon në shtëpinë e shëndetit këtu në Graçanicë. Ajo është shtëpiake veç 30 vjet, shumë e sjellshme, por ka problem sepse burri i saj është pjesëtar i Partisë Liberale
dhe drejtori i sajt është jashtu quajtur e ka thirr atë dhe ai ka thënë asaj që ai të mos e përkrah këtë Partinë Liberale, përndryshe do të përjashtohet nga puna. Dhe me kesardhje ajo gruka është përzën nga puna. Aty shkruan në arsyetim shkruan se ajo është punëtore e keqe, ka komunikim të keq me pacientët, ajo punon madje në lavandari dhe nuk ka kontakte me pacientët, i ka 4 fëmijë dhe është e smuar. Që djalit të saj, i cili ka marrë një banesë si person i rrezikuar, banesë sociale nga komuna, në mënyrë eksprese ka marrë vendimin që nëse baba i tij nuk tërhiqet, atëherë do ta nxjerrin në rrugë. Ky vendim ka ardhur nga këta që komunës Fush Kosovës ja falë 108 hektar, ndërsa kompanive tjera japin 23 hektar që nuk kanë lidhje me komunitetin serb, dhe ata specialistë pra njeriun do ta përzën njeriun nga banesa në rrugë, do ta shesin në rrugë. Si thash, pra këtu kemi shembuj të ndryshëm, të mjaftueshëm, të tepërt, në prokurori dhe në organet që duhet të merren me këtë çështje. Këtë e kemi dorëzuar edhe në institucionet e Serbisë, gjykatës në Beograd, si dhe këtu. Por dua të them se për çfarë njerëzish është fjala, merrni me mend pra. Nëse mund të quhet një mjek, i cili nënës së një kandidati që është në listën liberale, e përjashtojnë nga puna për shkak të saj që është në listën pra është fjala për zonin Slagjana Gjokić, respektivisht Sandra Gjokić, që është në listën tonë për deputete. Gruaja pra ka punu 30 vjet në shëndetësi dhe nuk ka njeri pa marrë parasysh emrin dhe mbiemrin e tij. Të gjithë pra kanë pas vetëm falëndërime për zonjën. Që kjo të bëhet edhe më e mirë, këtu dëshiroj që të shfrytëzoj rastin që të them se në arsim si dhe në shëndetësi ka shumë më tepër profesor, mjek dhe punëtor të mjekësisë që janë të ndershëm dhe që janë të friksuar dhe që kanë presion nga ata që veten e quajnë drejtor, dhe sot pra jam trimëruar faktikisht me listën e mjekëve dhe njerëzve që kanë nënshkruar listën faktikisht që ngriten kundër terrorit, pra është fjala për qendrën klinike në Graçanicë, por edhe jua do t'u jap dëshmitë, por mund të lexoj vetëm një detaj ku thuhet, citat: ndaj të nuk mund ta përcjell, pra ata bëjnë presion faktikisht në numrin e punëtorëve dhe ata pra janë njëkohësisht edhe punëtorë të fakultetit në Mitrovicë dhe kanë monopol për nxjerrjen e vendimeve në klinikën në qendrën klinike këtu në Graçanicë. Ata kanë nënshkruar, pra 13 mjek e kanë nënshkruar, dhe kanë nënshkruar faktikisht dhe kanë dërguar këtë letër edhe Ministrisë së Shëndetësisë, kabinetit të ministrit në qeverinë e Serbisë, ku qartas theksojnë se marrëveshje që marrëdhënia e punës është rrezikuar. Edhe një minutë. Pra është fjala për ju dhe fëmijët tuaj.
çfarë programi çfarë programi ju duhet kur keni këtë me mjekët? Pra, keni edhe 1 minutë? Pra, këta mjek nuk e kanë të definuar marrëdhënien e punës si shumica e njerëzve që punojnë në arsim dhe shëndetësi dhe ata në atë mënyrë i mbajnë ata okupator që veten e quajnë drejtor dhe i mbajnë si peng profesorët, mësuesit dhe mjekëtarë, ju japim në kontrata për 2-3 muaj, 5 muaj dhe kështu i kushtëzojnë, pra atë duhet ta dinë që të gjithë dhe komuniteti ynë duhet ta di, e din, por ka frikë të madhe dhe ajo që neve na trimëron, pra është ajo që 13 mjek me emrin e vet dhe mbi emrin e vet ka të thënë haptas. Programi ynë është programi i qëndresës, i qëndrimit, i mbijetesës. Pra, nëse dalim të gjallë nga kjo fushat, programi është i lidhur edhe për mbrojtjen e mjedisit, shëndetësi, arsim dhe të gjitha këto janë të lidhura me ekzistencën. Nëse keni mjek të tillë, pra për çfarë programi mund të flasim? Kërkoj ndjes, ndoshta e të kaloj akon, por ka shumë që do të mund të dëshmoj me argumente, por do të respektoj atë që e japin rregullat dhe besoj që do të keni pyetje, ashtu që do të vazhdoj lidhur me të gjitha këto që i patëm dhe që i keni si pyetje. Ju faleminderit zoti Petrović, zoti Jablanović që keni fjalën. Ju lutem i thoni pikat më të rëndësishme të programit tuaj, shkapritin nga këto zgjedhje dhe si vlerësoni fillimin e kësaj fushate. Në radhë parë ju falenderoj për ftesën që sot të them atë që mendojmë. Në radhë parë duhet të them para se të them se mosardhja e Goran Rakiçit thu, si kryetari i listës serbe është një akt i nënçmimit tuaj dhe qytetarëve që të ndëgjojnë, pra shka partitë politike thonë. Zotri u flet shumë shpejt, nuk po mund ta përcjelli. Pra është fjala për frikën dhe nervozitetin që është në listën serbe. Shkurtimisht mund të them për programin ton, për pak në kratë kohë që pse nuk do të kem mjaft kohë dhe në radhë parë mendoj që dëshira jonë ne kësë prava malo. Detyra jonë është që të konfrontohemi me korupcionin dhe kriminalit në radhët tona, pasi që jemi institucione, pa marrë parasysh se cilat janë institucione që funksionojnë me sistemin e Kosovës ose të Serbisë, pa marrë parasysh kush është në pyetje në mjediset serbe, ato janë të robruar nga kriminaliteti neformal që vendos për të gjitha. Nga ndarja e ndihmës sociale deri te punësimi dhe përzënën nga puna në këto raste siç është kjo fushat parazgjedhore dhe në atë mënyrë bëhet presion ndaj aktorëve politik. Mendoj që çështja e kriminalitetit dhe korrupsionit në rendin tonë, në mesin tonë, nëse nuk e zgjedhim, atëherë nuk mund të merrem me pyetje të tjera më të komplikuara për popullin tonë. Një çështje e rëndësishme, një pikë e rëndësishme në programin tonë, më e rëndësishmja për ne, është shkuarja e banorëve nga territori i Kosovës dhe ne këtu shohim si arsye dy çështje. Radhë parë është çështja ekonomike dhe e dyta është edhe që është në kohën e fundit, mund ta them, është aspekti i sigurisë ku me kesardhje trendi është i tillë që serbët çdo ditë më pak ju frigohen shqiptarëve, por më shumë serbëve. Dhe në mjediset tona pra nuk është e shëndosh për mjediset tona nuk janë të shëndosh për jetesë. Dhe pra tema jonë është që në mënyrë më aktive të zgjedhim këtë problem. Pastaj arsimi. Ky aspekt kërkon një çështje të re në arsimimin e serbëve të rinj në Kosovë. Mendoj që duhet të përcjellim trendin që kanë shqiptarët, që sa më shumë njerëz të rinj me përkrahjen tonë përmes institucione dhe subvencione të dërgohen në kolegjet
prestigjioze në Perëndim që të arsimohen dhe jo sipas arsimimit që bëhet me diploma të blera. Nuk tham janë të blera bashkë të gjitha, por ka njerëz shumë që janë shumë të inteligjent pjesëtar të popullit ton, por për arsimim superior duhet të shkohet jashtë Kosove dhe duhet të japim shansën njerëzve tonë të ri. Të flasë edhe për shëndetësinë që për ne është një aspekt i rëndësishëm i jetës së serbëve në Kosovë dhe ekzistencës së tyre. Ne në spitalet që doken si shkatrina, si lindim dhe vdesim, arsyeja është se drejtorët e atyre spitaleve kryesisht merren me politik dhe mas paku se merren me pacientët dhe me gjendjen në spitalet që ata i udhëhesin. Kjo duhet ndryshuar, nuk mund të presim për ndryshimin nga Beogradi, nuk mund të presim nga Ministria e Shëndetësisë së Serbisë që kaluar në veç 20 vjet. Ju shihni pra në Çagllavic, në Llaplesello, ku shërohet populli në kontejner. Merrni njeriun që ka goditje në trum faktikisht e çoni në kontejner ku është temperatura 40 gradë. Dhe për këto kushte kërkush nuk është fajtor, ne jemi fajtor të gjithë dhe kjo është njëra nga detyrat tona kryesore të partisë sonë dhe në fund por jo edhe në vendin e fundit duhet si parti dhe përfaqësues politik të serbëve duhet të themi edhe një temë të rëndësishme, pra është çështja e dialogut në mes Beogradit dhe Prishtinës, që si thrasin me ideat që është i ngrirë kohëve të fundit. Nëse i kemi ata që e udhëhesin dialogun janë të ngrirë, atëra ne duhet ta shkrim atë dialog, se ka të bëjë në radhë por me ne shohim faktikisht dhe ne i përkrajmë interesat e Beogradit në Kosovë dhe që dëshirojnë t'i realizojë përmes dialogut, por për këtë shkak ne nuk do të pranojmë që qëllimet dhe interesat tona t'i lëmë anash. Tema siç është kufit faktikisht, ne nuk kemi me kënd të vendosim kufi. Ajo që presim nga zgjedhjet, presim rezultat të mirë për partinë e serbëve të Kosovës dhe mendoj rezultat të mirë edhe partitë e bashkëbiseduesve të mi këtu, të gjithë ne meritojmë dhe dëshirojmë të prezantojmë popullin tonë në atë mënyrë që duhet dhe pa përzierje nga anash dhe fushatën fillimin e fushatës faktikisht e vlerësojmë njëjtë sikurse në vitin 2017. Fushata është agresive, shpesh me metoda kriminale që i zbatojnë kolegët tona nga lista serbe që nuk kanë ardhur këtu, ne presim reagimet e policisë dhe gjykatave për të gjitha ato kërcënime që i kemi parë dhe i kemi eventuar, ndërsa kërcënimet dhe përjashtimet nga puna nuk janë të reja. Edhe në vitin 2017, SLS faktikisht mbi 50 njerëzve u ka ndruar vendin e punës, i ka çuar 60 km larg vendit ku jetojnë, disa njerëz i ka përzon nga puna dhe tash në mënyrë kundërligjore nuk ka paguajnë rrogat dhe një metodë e re zbatohet tash në këtë fushatë që është evidente në veri dhe ka të bëjë me presionit që aktivistët dhe funksionarët e listës serbe i zhvillojnë ndaj këshillave të zgjedhore dhe në biseda jo formale me ta kërkohet që me 6 tetor të shkelet vendimi i Komisionit Qendror të Kosovës dhe Gjykatës Supreme dhe edhe që të lejohet serbëve të votojnë me dokumenta të Serbisë. Pra, pa marrë parasysh na pëlqen ne, nuk na pëlqen ai vendim, ne e kemi parasit qëndrimin tonë, që është që është i qartë dhe nëse është një vendim i atill dhe është konfirmuar, atëherë unë nuk shohim hapësirë, nuk e kuptojmë as lirinë e listës serbe që t'ju kërcënojnë njerëzve dhe që ai vendim të shkelet. Dhe në fund duhet të themi se në këtë kampanjë, në këtë fushat,
kemi bashkëpunim shumë të mirë me të gjitha mediat, si ato në gjuhën shqipe, ashtu në gjuhën serbe, përveç televizionit Most nga Zveçani, me të cilë nuk kemi as një bashkëpunim, ata madje nuk na u kanë përgjigjur as në email, që ua kemi dërguar nga sajti partijak që na lajmërojnë për termine të lira për prezantim të mysafirëve. Dhe na kanë thënë se në vitin 2017 kur na kanë përgjigj, na kanë ofruar të gjitha terminet e lira prej 12 dhe të natës deri në 5. Ne nuk kemi fushat me vampiret dhe pra njerëzit tanë nuk janë të vdekur, janë të gjallë, ne punojmë me të gjallët dhe televizionin Mos ne përjetojmë si një televizion anmik që ka qëllim që të mashtroj popullin serb dhe jo ta informoj për atë që kush s'ka i ofron. Ju faleminderit, zoti Joblanović. Ju faleminderit. Urdhroni kolegë nëse keni pyetje për panelistët tanë. Kam pyetje për zotin Jablanović që tha për kufinin, që është kundër kufinit, por dëshiroj të dëgjoj edhe ju, zoti Rashić edhe Petrović, por edhe Jablanović ta shpjegoj pse. Edhe pse do të thotë për idenë e kryetarit të Serbisë për korrigjimin e kufive, që është ideja e kryetarit të Kosovës, pra, a është për ju e pranueshme apo jo? Nëse po, pse, nëse jo, pse. Dhe një pyetje. Pas zgjedhjeve, nëse do të bëni deputet, a do të jeni të hapur për çdo bashkëpunim me Beogradin, duke pas parasysh situatën aktuale që Beogradi e përkra vetëm listën serbe, kundërshtarin tuaj politik, por a ju pas zgjedhjeve a do të jeni të hapur për bashkëpunim dhe çfarë lloj bashkëpunimi me Beogradin? Ju faleminderit Butimir. Në radhë të parë, qëndrimi që e kam theksuar ca herë në lidhur me kufine ose ndarjen ose si ta quajmë korrektimin e kufive që kanë folë dy kryetarët, unë jam i sigurt që në asnjë mënyrë nuk ndikon pozitivisht në serbët, pa marrë parasysh si ide që kanë paraqitur ose zoti mos e thash që të ndodhë realizimi i saj, çdo gjë që do të ndodhë faktikisht ndryshimi i kufive me automatizëm do të thotë eksodusi serbëve nga Kosova. Por ju e dini edhe vetë se një kohë të gjatë ne jetojmë në atë presion të pandërprerë që diçka duhet të ndodhë dhe zgjasin dhe tash ka ardhur në nivelin e asaj që njerëzit për shkak të tensione politike dhe kushteve ekonomike të gjejnë veti një vend tjetër për jetë. Çdo korrekcion i kufive do të ndryshonte çdo plan ton dhe planet e të gjithë qytetarëve ton që të jetojnë këtu dhe të punojnë dhe do të bëhen eksodus, pra eksodusi nuk shkon në favor as neve, as bashkëqytetarëve tonë. Pra ne jemi në mënyrë decisive kundër ndryshimit kufive. Në sa i përket bashkëpunimit me Beogradin gjithherë. Dhe as unë dhe as kush nga rrethi ynë ka thënë se nuk jemi të dëgjojmë ose të ndëgjojmë Beogradin. Por në mënyrën që është në nivel të respektimit të bashkëbiseduesit dhe partnerit, jo në mënyrën ku njerëzit shfrytëzohen si mekanizma edhe në shumicën e rasteve për profit të një personi. Kjo e fundit që kemi parë 5-6 vjetet të fundit, pra atje ka disa përfaqësues, disa ministra dhe asnjë projekt i tyre dhe asnjë program i tyre nuk na ka ardhur në teren. Ne nuk kemi nevojë për ta atill. Nëse duhet të flasim me ta, na flasim dhe unë nuk do të jem përfaqësues i serbëve sipas dëshirës së Beogradit. Nëse ata dëshirojnë që të bisedojmë në mënyrë të barabartë, por t'i dëgjojnë edhe iniciativat dhe propozimet që vinë nga ana jonë. Pra kjo është çështje logjike. Askush nuk mund t'i di problemet e serbëve
ma mirë se ne. Gjurisi nuk mund të di shka është ma mirë për Graçanicën në rënë logë kështu më radhë. Ata bëjnë improvizime. Ne merremi në mënyrë serioze dhe në mënyrë të përgjeshme me çështjet këtu. Ju faleminderit për pyetjen. Mendoj që ndër të parët isha I qartë që nuk u ndryshova dhe çdo ndarje në aspektin etnik është ajo që ma lira është të thuhet katastrofë për serbet pra në jug të Ibrit, ata që nuk e dinë me kesardhje pra një numër shumë I madh I bashk qytetarët tonë, pra nuk e dinë se 2/3 e serbëve jetojnë në jug të Ibrit dhe 1/3 vetëm në veri. Dhe ky është qëndrim pra se edhe kisha jonë ortodokse ndan këtë mendim. Unë jam shumë I sigurt se 99.99% të njerëzve tanë që jetojnë në jug të Ibrit kanë të njëjtin mendim. Kur them 99.9% pra 0.9 pra ata janë rreth 10-15 kriminal që e terrorizojnë popullin për interesat e tyre personale në veri. Asaj përket çështjes pyetjes së dytë lidhur me bashkëpunimin me Beogradin, duke pas parasysh se unë jam kryetari I kësaj partie politike që është më vjetra partisë politike serbe në Kosovë dhe njëherë dikur ishim edhe së bashku me zotin Rashić, dhe pra që nga dita e parë të themelimit deri më sot, asnjëherë nuk kemi punuar kundër Serbisë dhe popullit serb, për kundërzi, nuk kemi dashur që të jemi të dëgjueshmit e regjimit, jo shtetit, por të regjimit, sepse kjo është një opsion politik I cili nesër ndoshta nuk do të jetë, por ne nuk dëshirojmë që për shkak të hireve të dikuja ose interesave dhe privilegjeve të dikujt të sjellim në pikë pyetje ekzistencën e serbëve në Kosovë që me vështirësi jetojnë. Dhe e vërteta që ne jemi së bashku me anëtarët tonë dhe simpatizuesit tonë. Pra kemi marrë nga qeveria e Serbisë para 3 vitesh, ku Marko Gjurisi si drejtori I zyrës që është edhe sot, që unë kam dhënë edhe në media, ka shkruar letër I të them se çdo gjë është e saktë çka ka shkruar ai. Dhe dje faktikisht kur ka filluar fushata, ne jemi bërë armiku I shtetit numër 1, tradhtar dhe kështu më radh. Çdo gjë kemi dëgjuar për ne, por që të jetë ironia edhe më e madhe, ata me të zëshmit janë ata që ishin në radhët tona. Kush e përmend listën serbe? Të gjitha ata që kanë fluturuar për kësaj partie në atë parti dhe mas shumë të pranë nga kjo parti Arsiqi, Jovanovići këshirë në listën serbe e shifni pra kush në listën serbe ndoshta 1 ose 2 me kësore dhe sot janë trendet të tjera disa nga ta kanë harruar dhe nuk dinë s'ka flasin dhe rrajnë pa mshirshëm. Unë atyre u kam dhënë ofertën që të zgjedhim këtë çështje për 5 minuta. Unë kam dhënë ofertën dhe ata që thanë për mua dhe partitë që udhëheqi, nëse 1% e asaj që ata kanë thënë është e sigurt, e saktë, atëherë unë do të tërhiqem nga zgjedhjet. Ata e ditë që nuk është e saktë, dua të them se kjo një fushat e atill është ka ndodhur në zgjedhjet lokale të kaluara. Si ndaj Oliver Ivanovićit dhe ajo ora me televizioni Most faktikisht dhe televizioni Pink dhe ato media që raportojnë nga takimet që nuk kanë ndodhur fare dhe bëjnë fushat, bëjnë linç dhe pastaj vjen edhe likuidimi I njerëzve. Dua të them edhe këtë rast se unë absolutisht personalisht nuk frigohem, por
përfigohem për popullin tim, për miqtë e mi, për bashkëpunëtorët e mi që janë të okupuar, të them, nga 15-20 kriminal që sjellen gjitha këto vite këtu. Dhe unë tham pra për shkak të pozitave të tyre dhe interesave të tyre personale, për ata është pra ky prioriteti i tyre dhe fotelet e tyre dhe populli ynë pra për këtë shkak populli ynë jeton në këto kushte në numrin çdo ditë më të vogël dhe nëse një nga aktivitetet të tyre nëse është e suksesshme dhe nëse kanë një rezultat të vetëm, unë dhe kolegët e mi besoj që nuk do të merreshim me fushatën parzëdhore. Prej kur lista serbe e ka marrë timonin, Serb në Kosovë është çdo ditë më pak, jemi të friksuar dhe jemi bërë të nënshtruar. Sot pra me kesër dhe është trend që disa nga ata që janë të ashtu quajtur përfaqësues të komunitetit serb më tepër janë në Kopaonik. Dhe mos i kishin zyrat atje me siguri shumë pak si që kishin parë Kopaonikun, por ata kanë bërë faktikisht e kanë bërë një çështje të mirë, një gjë të mirë që dikush të shef edhe diçka jashtë Kosovës. Zoti Jablanović, se keni fjalën. Në radhë parë, në pyetjen tuaj për kufit, do të them se asgjë nuk garanton që ky ndryshim kufish do të kalojë në mënyrë të qetë, sepse të gjithë e dimë cili ishte konflikti në mes do të thotë serbëve shqiptarëve dhe që ndodhi pra edhe në 98-99. Një ndarje e rreme që u imponuan në vitet e 90-ta që serbet ndahen në Serb të Jugut dhe të Veriut, për ne nuk është asgjë e re. Por një ndarje e atill, kur Beogradi flet për këtë, për ne është e papranueshme. Nuk ka serb në Jug dhe në veri të Ibrit, por janë serbet në Kosovë që kanë probleme, që mund t'i zgjedhin vetë mendimin e Beogradit dhe të Prishtinës. Dhe këtu duhet t'i ndajmë dhe t'i kufizojmë të gjitha temat për ndryshim të kufimeve. Unë shkoj në Shtrpce, atje kam familjen gruas, dhe nëse si politikan do të shkoj atje në ndonjë bisedë ku do të jetë kodra që do të na ndaj, unë nuk shoh asnjë kodrë, asnjë breg prej Kopaonikut deri në Bjeshkët të Sharit ku do të na ndaj. Pse do të ndahemi? Dikush ka propozuar. A është kjo politika e Serbisë? Jo. A është kryetari i Serbisë shtet? Jo. Ai është vetëm një person i cili në këtë moment e kryen atë funksion. Ai veti ja ka dhënë disa të drejta shumë të mëdha që kushtetuta nuk i njeh. Unë jam jurist dhe nuk di ndoshta nuk e njoh ndoshta kushtetutën as shumë, por e di që kryetari nuk ka kompetenca që të flet për ndryshimin e kufive pa marrë parasysh me askënd, a veçanërisht që këtë ta forsoj në media dhe të shqetësoj publikun, si në Kosovë ashtu edhe në Serbinë qendrore. Sa i përket çështjes së dytë, bashkëpunimit me Beogradin, nëse do të jem në kuvend. Me siguri do të jemi, sipas dëshirës së qytetarëve në terren. Bashkëpunimi me Beogradin, bashkëpunimin asnjëherë nuk e kemi mohuar. Beogradi është ai që me këpucë, me shojën e këpucës si kam shel dyrë shumë dyrë në Kosovë. Çka është arsyeja e asaj politike të Beogradit, nuk e di, mund të ma merr mendja, por nuk mund të them me siguri, sepse pa kërkim falje për të gjitha që i ka bërë ai Beograd, për të gjithë, dhe pa tërheqje të gjitha akuzave në llogariton që i ka parashtruar, që ne nuk jemi serb, deri te ajo që jemi të paguar nga të tjerët dhe tradhtarët e popullit tuaj, dhe unë pra nuk mund t'i kaloj ato ofendime dhe pa marrë parasysh, pa marrë se ato ofendime janë të rreshme, mu si qytetar më
godasin dhe një lloj të atill të fjalorit nuk e kam pritur nga Beogradi ynë. Ajo që mund të them për ju tash është se ne si Partia e Sërbëve të Kosovës nuk e eliminojmë bashkëpunimin me Beogradin dhe nuk kufizohemi nga ai bashkëpunim, por kufizohemi nga bashkëpunimi që të bashkëpunojmë me secilën parti politike që në moment është në Serbi në pushtet, për ne nuk është e pranueshme dhe presim që Beogradi në të ardhmen ta ketë një politikë shtetërore për Kosovën, ta verifikojnë Kuvendi i Serbisë dhe ne të shohim cili është roli ynë në atë politikë. Pra presim që Beogradi të na i kthej të drejtat tona kushtetuese sipas kushtetutës së Serbisë që kemi, që edhe ne të kemi pasaporta pa vizë sikurse të gjithë qytetarët e Republikës së Serbisë dhe në fund para se dyrë tona për bashkëpunim t'i hapim, Beogradi duhet të vendos piken në ngjarje të padëshiruara nga periudha e paradokoshme kur disa njerëz në terren e kanë shkel ligjin, kanë kërcënuar dhe kanë shantazhuar në emër të atij Beogradi. Prandaj nuk është e pranueshme që t'i kalojmë ato dhe çdo bashkëpunim që kërkohet nga ne, pra duhet çdo problem të zgjedhet në mënyrë gjyqësore dhe në gjykat. Ka ndonjë pyetje? Për zotin Rashić. Ju në fillim menjëherë thatë se ju ka qenë e kërcënuar bashkëshortja e antarit tuaj dhe drejtori e ka thirrë në bisedë. A mund të thoni për kënë është fjala dhe kush është ai drejtor i cili ka kërcënuar? Dhe që për të tre Albin Kurti sot apo djen, por gjithsesi në fillim të fushatës ka thënë se nëse ai do të jetë në mundësi të formoroj qeverinë, ai menjëherë do të bisedoj me serbët lokal dhe me intereson të di a e shihni veten në qeverinë e Albin Kurtit. Në radhë të parë, nuk do t'i them emrin e zonjës, sepse nuk do të ishte mirë për shkak të saj personalisht. Do ta mbroj identitetin e saj, ndërsa drejtori që ka bërë është Aleksandar Sashka Popović. Është një nga aktivistët që punojnë, pra gjë më tragjike është se institucionet kosovare, drejtori nga komunat, do thot nga institucionet Kosovës vepron ashtu, pra ai është drejt për drejti. Ai do të duhet ta respektoj ligjin më shumë, pra ai e vepron kështu, pra për mua është një proces i veçantë dhe shpresoj që së shpejti do të jetë edhe informuar për këtë. Çështja tjetër, dëgjova pjesërisht sepse nuk pata kohë të përcjell çka kandidatët thonë për premier dhe unë gjithsesi e shoh veten si njëri të përgjithshëm i cili 14 vjet merrem me politikë dhe gjithherë isha në disponim të qytetarëve, 15 vjet nuk e kam ndruar dhe numrin e telefonit dhe përgjigjem në çdo telefonat. Pra dua të them, dua të dëshmoj profesionalitetin dhe përgjegjësinë ndaj qytetarëve, profesionalitetin ndaj institucioneve. Dhe jam i hapur për të gjitha kërkesat dhe iniciativat që në radhë parë janë në interesin të drejtave të serbëve lokal. Vërtet mendoj që problemi kryesor, problemi më i madh u bë kur disa të përfaqësues të tjerë nga disa organizata të tjera kanë tentuar që në vend tonë të vendosin. Paraprakisht veç e theksova, sepse askush nga ne nuk e di më mirë se ne çka neve na duhet. Edhe një herë përsëris, procesi i dialogut dhe i pajtimit duhet të udhëheqet nga ne për të qenë relevant, për të qenë i suksesshëm. Sepse
Nëse dy palë bisedojnë për ne, pa ne, kjo do të thotë se nuk është e qëndrueshme dhe nuk është kualitative. Pra, bisedimet duhet të nisën nga strukturat më të ulta të qytetarëve dhe institucioneve ku krijon lidhjet më të forta e që mbesin një herë për gjithmonë. Ju faleminderit. Ju lutem kufizoni përgjigjet tuaja, sepse kemi pyetje për 1 minutë dhe nuk kemi shumë kohë. Ju faleminderit. Ju lutem, a do të jeni të gatshëm të jeni në qeverinë e Kurtit, Albin Kurtit, thoni po ose jo, shkurt. Ju faleminderit për pyetjen dhe ajo që është e qartë plotësisht se ne kandidohemi për vendet që janë të garantuara për komunitetin serb dhe absolutisht nuk më intereson kush është kryetar, sepse unë jam përfaqësues i komunitetit tim dhe unë do të luftoj aq sa mundem, aq sa di dhe mundem, ndërsa vërtetimi se unë dhe kush do të jetë së bashku me partinë time në atë fush, pra, këto tregojnë rezultatet në 6 vitet e para të qeverisjes, në ato qeverisje që janë formuar gjerë tani. Pra, nuk është në pyetje ne nuk kemi mundësi të zgjedhim kush do të jetë premier ose jo. Asaj përket asaj që ky është pra proces i cili zgjat. Dhe nëse nuk ka dialog, nuk do të ketë zgjidhje. Pra kjo është më së natyrshme, në radhë parë duhet të kemi dialog me qytetarët tonë, pastaj mandej. Me kësaj kjo është dashur që të bëhet më herët, që mos të vi deri te kjo. Kur nuk kemi dialog, atëherë e kemi listën serbe. Në radhë parë populli ynë ka një thënie, pas pari këtëse, pas ta i thuj hop. A do tjetë Albini premier, shqiptar do të vendosin. Ne si Serb nuk nuk mund të vendosim, por zërin tonë do të kenë qytetarët tonë në parlament dhe a do tjetë në qeveri me Albin Kurtin apo jo, unë do të thamë partia e Serbëve të Kosovës asnjëherë dhe asnjëherë nuk e ka përkrahur politikën e vetëvendosjes dhe politika atyre është e papranueshme për ne, veçanërisht segmenti që bazohet në krijimin e Shqipërisë së madhe dhe këte publikisht dhe haptas do të them. Por nëse do të jetë Albin Kurti në situatë që ta formoj qeverinë, në radhë parë do të presim çka do të ndodhë, cili do të jetë plan programi i asaj qeverie që ai do ta formoj dhe nëse ai plan program na përgjigjet, nuk do të ketë problem që ta përkrahojmë atë qeveri. Por qeveria me plan të ri dhe program, jo vetëm me programin e vetëvendosjes, sepse vetëvendosja askur një parti nuk mund ta formoj qeverinë dhe do të jetë çështje dhe rezultat i kompromiseve. Ne jemi njerëz të përgatitur për kompromis, por jo sipas listës serbe për çdo çmim. Ata ma vendosën fotografinë e Ramush Haradinit në qafë dhe të njëjtën kohë ata me te kanë bërë koalicion dhe për këtë me kanë akuzuar mua, kanë akuzuar Petrovisin dhe Rashiqin dhe të gjithë ne. Pra nga njerë duhet të bëhemi të ndershëm dhe pra ne nuk mund të zgjedhim kush do të jetë premier nga pala shqiptare, por mund të zgjedhim a do të marrim pjesë në qeveri apo jo. Kjo mbetet të shihet çfarë plan programi eventualisht do të ketë një qeveri e tillë. Ka ndonjë pyetje tjetër? Përshëndetje, kushtrimi prej televizionit N1. Përshëndetje, kushtrimi prej televizionit N1 në Beograd. E kam një pyetje, do të thonë, çdo herë që ka zgjedhje në Kosovë, përqindja e pjesëmarrjes në zgjedhje është shumë e vogël. Do të thonë, ata që votojnë më pak janë shqiptarë në këtë rast. A mendoni ju si tri partit të pakicave serbe në Kosovë me kërku ndoshta votë edhe prej shqiptarëve në mënyrë që me zvoglu atë përqindjen e
listës sërbë s'ka masive që dhe jeni këtu në këtë takim edhe po folni që ideja e popullit serb në Kosovë është që me pas ma shumë zgjedhje se sa një parti. Ju faleminderit për pyetjen. Po. Përgjigja do të ishte po. Nesër, si pjesë e atij procesi, me qëllim të iniciimit të dialogut dhe tolerancës dhe pajtimit që thash në manirin e serbit të Kosovës që është tolerant dhe është i kuptueshëm dhe e din çka do të thotë bashkëjetesa me shqiptarët dhe e din çka do të thotë mënyra e mirë e komunikimit në mes popujsh. Nesër unë do të xhiroj 2 videoklipe ose si quajnë këta nga IT, nga 1 minutë e gjysh, që do të jenë në lokacionet autentike në Prishtinë dhe jashtë Prishtinës. Mendoj që shumë herë kam folë faktikisht edhe për bisedimet, për dialogun dhe faktikisht besimin. Ne politikajt duhet të jemi shembull për pajtim. Sipas kësaj, nesër dhe hera para që këtë e them, nesër në një lokacion të në Prishtinë do të gjërë një spot, nuk do të këndoj, nuk di se çka do të ndodhte nëse këndoj, por do të tentoj që në mënyrë të ndershme t'i dërgoj disa sugjerime, propozime qytetarëve tonë, shqiptarë, e di pozitën e tyre dhe unë e di se ata në një mënyrë kanë simpati ndaj nesh që do të them pra që e përjetojmë këtë Golgot të re serbe moderne. Ju faleminderit. Edhe njëherë ju lutem të kufizoni përgjigjen tuaj në 1 minutë. Nëse kuptova pyetjen, a do të kërkojmë votën nga shqiptarët që të zvoglohet ndikimi i listës serbe? Pra, ne ndikimin do ta zvoglojmë me votat të serbëve. A do të votoj dikush për ne? Unë nuk e di. Tjetër. Pra, unë si person nuk pres votat tillë dhe nuk mund t'i kërkoj, pasi që votat të shqiptarëve i kërkojnë përfaqësuesit e tyre, që kemi mbi 19 parti shqiptare që konkurrojnë për ato vota. Dhe ajo që pres në këto zgjedhje është që të ardhmen e vetë serbët ta përcaktojnë dhe nëse votat neve ne japin serbët, ne nuk mund të përcaktojmë me ardhmërinë e serbëve sipas masave tona. Mendoj që është jo reale që kjo të pritet. Për çdo eventualitet, ne jemi kandidat të komunitetit serb në këto zgjedhje, si edhe në ato paraprake. Pra i kemi vendet e garantuara në parlament dhe në qeveri në këtë bazë dhe unë si njeri i kryetar i partisë më të vjetër politike serbe në Kosovë, do të ishim të privilegjuar nëse nga komuniteti shqiptar na kishin dhënë votën për punën tonë. Programet tona janë transparente dhe ajo që është shtylla që partia jonë në radhë parë të shohë dhe ne shohim dhe vlerësojmë qytetarin. Pra kjo është pasqyria më e madhe e jona, ne nuk i ndajmë njerëzit sipas emrit dhe mbiemrit dhe dëshirojmë që të gjithë njerëzit tanë dhe qytetarët që jetojnë këtu të kanë një jetë më të mirë. Por edhe një herë them se ajo që roli ynë në këtë proces është që të jemi përfaqësues të komunitetit serb dhe ne do të jemi të nderuar nëse do të përfaqësojmë edhe qytetarët tjerë. Me këto 14 vitet e punës kemi pas edhe shumë njerëz të tjerë që me projekte të ndryshme kanë shprehë besim dhe interes për çdo gjë që kemi punuar. Për ne është mjaft e rëndësishme që të kemi një numër sa më të madh që
te ne e shohin mbrojtjen dhe e shohin dhe kanë besim në opsionin tonë politik. Pasi që kemi kohë pak, kërkojnë ndjes, pra vërtet këthe dëshmon edhe këta mjekët që kanë dhënë nënshkrimin e tyre, kanë deklaruar përkrahje dhe besim që është shumë e madhe për ne, për mua personalisht dhe partinë time politike. Faleminderit. Atëherë jam Fitim Goshi, gazetar në Koha Ditore. Po ta një pyetje një lidhje me dialogun. Zoti Rashiç përmendet se ju do të instaloni një dialog me komunitetin serb edhe me institucionet. Tash zgjidhja që do të proklamoni ju është brenda kuadrit ligjor edhe kushtetues të shtetit Kosovës apo ndonjë zgjidhje tjetër? Edhe konkretisht nëse kishim mujt më na tregu cila do të jetë kjo zgjidhje, a është asociacioni ose themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, nëse po, si do të themelohet ky asociacion kur dihet se kemi një vendim të gjykatës kushtetuese të Kosovës, i cili ka shpallat në kundërshtim me kushtetutën e vendit. Edhe për zotin Jablanović, do më shpreh të tre si jeni kundër idesë ndryshimit të kufive, mirë për zoti Jablanović thotë se nuk jeni me këtë vendosni kufia, do të thotë se ende e konsideroni Kosovën si shtet brenda të territorit të Serbisë. Faleminderit. Samo da dodam ja još jedno pitanje, jer nemam Još jedno vremena. pitanje, gospođo. Za svu trojicu, zašto građani treba da glasaju? Pse qytetarët duhen të bisedojnë, të votojnë për ju dhe jo për kundërshtarët tuaj politik dhe sa mandate. Rashiç ima të reç, Rashiç i ka fjalën. Ju faleminderit. Do të insistojmë në atë dialog që tham dhe pajtim. Ne madje kemi hartuar me kapacitet tona edhe një deklarat për pajtim, nuk është diçka që ka dalë aktualisht në dritë. Ajo ide ekziston moti që duhet të nisim me diçka serioze dhe të prekshme, me këtë rast pra mënyra e vetme e drejtë që me kesardhje nuk shoh nga pjesëmarrësit aktiv në bisedime, pra dy kryetarët nuk shoh një dëshirën, një iniciativë për pajtim. Dhe do të them se kryetari thasi edhe para 3-4 vitesh, ka thënë, dikush ja ka propozuar këtë ide, ai gjëja se e ka pranuar dhe 4 vite më pas nuk është lëviz asgjë nga pozicionet ekzistuese, pra nuk ekziston dëshira ose më mirë të themi se dy kryetarët bashkëbisedues nuk janë adekuat as të iniciojnë, por as nuk ka dëshirë të arrijnë asgjë me inicimin e dialogut për pajtim. Në rastin tonë, ne mendojmë që duhet në radhë parë të bën standardet që ne me kesardhje nuk i kemi, që nuk ka ndryshim kufish, nuk do thot me automatizëm të krijohet niveli i tretë i pushtetit. Ajo temë nuk është trajtuar siç duhej, vetëm se është folë për komunitet, për asociacionin e komunave dhe a falë 3 vite dhe është diskredituar edhe nuk ka hyrë në asnjë fazë. Kur flitet për bashkësinë e komunave, pra këtu ka elemente tjera shumë që mund të përfshihen jo vetëm në aspektin e drejtimit, por në aspektin ekonomik, në aspektin sportiv, kulturor dhe gjërat e tjera që mund të zhvillohen në brenda vetë Kosovës. Por pasi që nuk ka lëvizje nga pika respektivisht nga ideja verbale dhe më në fund është deskreditu totalisht ajo ide, ne ndodhemi këtu ku jemi, pra ekziston model që në këtë rast nuk do të thotë niveli 3 i pushtetit, sepse unë nuk shoh hapësirë për të formuar pra sistemin e tretë, nivelin e tretë, por ka hapësirë që ide që të jetësohet në shumë sektore edhe mos jetë niveli i tretë i pushtetit. Urdhëroni. Në radhë parë ju falenderoj për pyetjen, përgjigjem në të dy pjesë të pyetjes.
ndërsa pjesa e dytë është provokative nga ana juaj, nuk ka problem, kam përgjigjen për këtë. A jemi kundër ndryshimit të kufive? Gjithsesi jam kundër. Arsyeja, sepse nëse shoh nga vendi ku jetoj në Leposaviç, nëse shoh në veri apo në jug, sipas tregimeve që u përhap në publik në vitin ai kufi aty do të ishte. Unë jam kundër që dikush të ndroj kufit e mi, që dikush të ndryshoj kufirin tim, a mos të më pyet. Këtë të drejt nuk e jep as Prishtinës së Beogradit, ta veçanërisht që kjo na fut në një konflikt të rrezikshëm për të ardhmen, për ne serbët dhe shqiptarët, ndoshta edhe shumë i keq. Me pyetët nëse Kosovën konsideroj territor të Serbisë, do të përgjigjem, pra Kosovën e konsideroj territor timin. Unë jam lindur këtu në vitet e 80-ta, në Republikën e Serbisë, në Mitrovicën e Kosovës. 99-ën, në Kosovë kemi pas luftë, konflikt në mes të dy popujve tanë, me keqardhje. Ka qenë një periudhë tragjike për të dy popujt, dhe nga viti 99 këtu në Kosovë janë vendosur institucionet, një sistem i ri i sponsoruar nga shtetet më të fuqishme të botës, dhe unë edhe më të jetoj në Kosovë dhe edhe më të mendoj që edhe konsideroj që jam serb nga Kosova, dhe siç deri në vitin 99 kam jetuar dhe kam punuar dhe kam respektuar institucionet e Republikës së Serbisë, unë edhe sot mundohem që t'i respektoj ato institucione, por gjithashtu veproj dhe mundohem që përmes punës sime ti kontribuoj veti dhe popullit tim dhe institucionet të Kosovës, dhe mendoj që në institucionet të Kosovës ka vend për serbët, dhe kushtetuta e Kosovës na jep të drejta të mëdha për të cilat ne duhet të hyjmë në kuvend dhe të marrim, ndërsa sepse këta peshqit nga lista serbe nuk janë ngri dhe nuk janë të zot të marrin. Shpresoj që deri diku e dhash përgjigjen time. Pyetja ishte sa mandate i pritni, po mdoket. Në radhë parë dëshiroj të them qartas se kjo që ndodh në këtë fushat është diçka që çdo gjë përveç fushatës demokratike zgjedhore. Por kjo është për shkak se lista serbe është në panik dhe e kanë të qartë se nuk e kanë përkrahjen e komunitetit serb. E kanë të qartë se populli çdo ditë më tepër forcohet, dhe unë kam porosi për të gjithë qytetarët që kanë të drejtë të votojnë, që të votojnë pra për numrin 121 për këtë parti, pra ky numër do të jetë mbrojtja e tyre edhe në qeveri edhe në kuvend. Me siguri do të jemi këmbgulës për të gjitha ato që themi, dhe këto janë rezultatet tona që i kemi krijuar vitet e kaluara, dhe çdo gjë që kemi bërë ne për 6 vite ata edhe 6 vjet nuk mund t'i kuptojnë. Por këto janë fakte që shihen me syrin e pastër, dhe krahas këtyre kërcënimeve dhe presioneve dhe tërë cirkusit që ata bëjnë, unë plotësisht jam i sigurt që e bëjnë për shkak të frikës, dhe e dinë se as për sa fëmijë nuk e kanë përkrahjen nga populli, dhe jam plotësisht i sigurt që në këtë zgjedhje, pra si Parti Liberale, do të kemi rezultate shumë të mira se sa ka lista serbe. Paresim 4 mandate. Ajo që tha, pra dhe me që tha zoti Petrović, mos të përsëris, pra janë rrethona të vështira dhe me keqardhje do të përkeqësor dhe më tej, por ekziston diçka që më duket se dinitetit të popullit ynë filloi të kthehet, pa marrë parasysh edhe pse nga njerë dhe pashpresë në momente, por kur
A e dini sa është rënd të merrni përgjegjësi për atë që e di që zoti Petrović e Blanović kanë probleme për shkak. Kur dikën për shkak veprimit tuaj dikush e dënon, ju e dini. Pra për mua personalisht është kur është dikush në pyetje tjetër, pra është një barë jashtëzakonisht e rëndë, sepse për shkak të respektit dhe iniciativës që në një për kraj popullit faktikisht, a ju merrni do bini atë që dikur do t'jetë i thyer të themi, të shkatron në familje dhe gjërat e tjera, të mëjmë pra. Populli ynë kishte momente të vështira, por në momentet më të vështira, bashkë atëherë kur ka qenë pashpresë gjithherë në vetë ka gjetë fort që të ndryshojë diçka. Mendoj që serbët në këtë moment dhe këtë e dinë edhe oponentët tanë, që për shkak të ngjarjeve faktikisht kanë ardhur te pikat kritike kur janë forcuar dhe kanë thënë mjaft mo nuk të durojmë më tepër. Pra kjo do të ndodh dhe kjo do të ndodh pra edhe ditët e fundit para zgjedhjeve dhe pra unë pres të them një moment të thyrjes që do të ndodh në javën e ardhshme dhe ai moment do të na mundësoj të gjithëve që të bëjmë pjesë e parlamentit. Pra, mendoj që këto tri grupacione do të jetë pjesëtar të parlamentit. Petrović tha se do të ketë 4, unë edhe kam 4 dhe asa 2. Jovanović. Unë nuk e kam dhezë sferën time, por mendoj që do të hyjmë në kuvend dhe qytetarëve do të them me këtë rast se 1 minutë trimëri me datën 6 për parlamentin e Kosovës në zgjedhje, pra 4 vjet do të keni mborje që do të mundeni që si të lirë të lëvizni, të punoni në vendin tuaj pa frikë që dikush do t'ju përzën nga puna, pa frikë që dikush në janar do të bartë një majic me ftyrën e Milan Radojčićit, pra ju garantojmë 4 vjet jetë dinitoze. Pra friga e 1 minuti në atë vend zgjedhje, pra kërkush nuk është fajtor që do të jetoni 4 vite me nën presion, me frikë dhe kështu më radhë. Pra qytetarit i thras që votojnë për një opcion si që është partia e serbëve të Kosovës numri 115, nuk kanë nevojë që të shkojnë më tepër, sepse ata janë në fund në minus 136, pra qytetarë votoni për numrin 115 dhe nuk do të jeni pishman, sepse ne do të kthejmë dinitetin. Për përfundim, më intereson. A do të luftoni më tepër dhe më mirë nëse ju të tre respektivisht partitë tuaja do të bashkoheshin? Nuk e di, në kuptuar çka that, ne nuk kemi dalë të luftojmë kundër kërkujt, ne kemi dalë të luftojmë vetëm për mbrojtjen e interesave të popullit serb. Ne do të luftojmë për të mirën tonë, për sigurinë, që sigurinë e tyre që rrezikojnë faktikisht një numër politikajsh që janë më të këqit të popullit tonë dhe popullin faktikisht e vendosën në një okupim shumë të rëndë. Dhe pra ne do të luftojmë për interesat e komunitetit tonë kundër secilit, pa marrë parasysh se si quhet dhe kush ka për qëllim që të përzejë popullin tonë. Ne e kemi ministrin për kthim, aja është ministar për shkuarje. Zoti Rashi urdhëroni. Kjo do të ishte çështje internet e gjithë subjekte politike prezent. Unë kam nisë iniciativen, por nuk kemi pajtuar në disa momente të caktuara dhe unë kam qenë iniciator faktikisht që të që të organizohemi, por normalisht se koalicionet nuk janë të lehta. Koalicionet janë komplekse dhe me radhitjen që kemi
bërë së bashku, faktikisht është mbuluar një terren të them më i madh, sepse kemi tre subjekte politike dhe nëse secili nga ne të kalojë cenzusin për 5% do të hymë në parlament. Pra, unë jam i bindur se do të ndodhë kjo. I falenderoj që të gjithë. Desha që të them vetëm se ajo që ne nuk jemi në koalicion nuk do të thotë që jemi të ndarë. Ne nuk dëshirojmë bashkëpunim 15 ditë për fushatën, por për ne është më rëndësi që të kemi unitet pas zgjedhjeve. U propozoj kolegëve që kur të hymë në parlament dhe të thrasim edhe listën serbe që nëse dëshirojnë të flasin me kryet e tyre, të bëjmë bashkë të flasim për unitetin. Pra, të krijojmë një unitet vetëm për marketing, ajo do të jetë e dëmshme për ne serbët. Ne jemi me të bashkuar se kur për qëllimin që ne të vendosim për ato që ka të bëjmë me ne. Ju faleminderit të gjithëve, ju faleminderit panelistëve, debati i sotëm është përfunduar dhe ju dëshiroj ditë këndshme. Ju faleminderit.